Balerina shqiptare Claudia Pepa, edhe pse nuk arriti të kapë vendin e parë në spektaklin italian të talenteve Amici, ka siguruar një pozicion si pjesë e trupës profesioniste të Amicit vitin e ardhshëm. Në finalen për kategorinë dance, mes Claudias dhe Virginias, shqiptarja doli në finale por nuk ka mundur të triumfojë. Juria dhe votat e publikut vendosin që fituesi në këtë kategori të ishte Virginia, 18-vjeçarja nga Catania, rivalja e Claudias në këtë finale. Pepa ka marrë vetëm 48% të votave, por kundrejt 52% të kundërshtarës së saj Virginia. Balerina shqiptare është vlerësuar shumë nga juria si dhe mediat italiane për talentin e saj.